Që është një qëndrim pozitiv, një ndim më se përëndësishme dhe vyër për Ukrajinë në këto momente, po pyetja që më lindë natyrshëm është, a e ka luksin Kosova që të dërgoj armatime në Ukrajinë në këtë periud, le themi, trazira është në Balkanin përëndimor, por gjithashtu edhe në verit Kosovës, policia e Kosovës në fakt se fundmi ka deklaruar, por edhe kryeministri se, le themi, ka patrullime të paramilitarëve në kufirin mes Kosovës edhe Serbis dhe në këtë kuptim duket se të gjitha shtetet janë duke forcuar mbrojtjen e tyre ndërkohë Kosova. Ne normalisht para se të vendosim për mbështetje me pak kohë ushtarake, ne me dhe analiza, ne kemi bërë analizat e kapacitetet tona, kemi bërë analizën e kapaciteteve për nevojat operacionale të forcës së sigurisë të Kosovës, është për të vlerësuar dhe për të theksuar këtu që kohët e fundit, sidomos 3 vitet e fundit, kemi pas një mbështetje të jashtëzakonshme të kryeministrit Kurti dhe qeverisë së Kosovës me buxhet, me rritje buxheti, po dhe me buxhet shtesë për Ministrinë e Mbrojtjes dhe Forcën e Sigurisë së Kosovës, gjë që ka bërë që ne të kemi në inventarin tonë pajisje, sisteme armatimi dhe automjete të ndryshme shumë para se të ishin të parapara në objektivat e planifikimeve tona që i kemi, pro mbështetja që kemi marrë nga kryeministri në aspektin buxhetor, por edhe administrativ, ka mundësuar që ne të kemi pajisje dhe sistemet armatimit më herët se që kanë qenë të planifikuar në inventarin e forcës së sigurisë së Kosovës. E kemi theksuar disa herë nga viti 2014 deri në vitin 2020 janë shpenzuar rreth 4 milion euro për sisteme të ndryshme të armatimit, kurse vetëm nga viti 2021 deri në vitin 2023 janë shpenzuar 200 milion euro për blerje të sistemeve të ndryshme të armatimit, gjë që ka rritur në mënyrë të ndjeshme kapacitetet e mbrojtjes së vendit tonë. Pra, ne e thashë dhe njerë, gjithë këto pajisje janë dërguar pas një analizës që është bërë që mos preket operacionaliteti i forcës së sigurisë Kosovës, mos preken kapacitetet mbrojtjes të vendit tonë, por edhe një gjë është për të theksuar që duke qenë pjesë e koalicioneve të tilla, ne përveç që kemi privilegjin të jemi... është edhe detyrim, po thonë. Kemi edhe përgjegjësi në këtë aspekt.